Për shëndesmi, gjithëherë me emisionin tonë Vlerat Folklorit, ku dhe që jeni dhe ku dhe që në ndeshni. Së e radhe për të realizu këtë emision, jemi në komunën e Gjilanit, në lagjën e muhaxherëve të fshatit Ponesh. Jemi me një lagjë ku gravitojnë tri fise të muhaxherëve. Ju kam betë tash emni muhaxherë, shti bujnë, jemi shqiptarë, po të ikun prej trevave djetë, tërshmet viteve 1878 e knej. Jemi në odën e Isuf të agji Isuf Biçmetit. Falënderit, po një odë ma allës të muhaxherëve këtu, se këta kanë posu da gjithë herë, kur kanë shku mësafirët, nuk kanë thonë jemi të filoni, apo të filoni, po jemi të muhaxherë të Poneshit. Tash për historinë dhe traditën e këtyne fiseve, apo kësoj lagje, do të plasim e bashkëbisedus këtu që i kemi edhe rapsat të mirë një unë, marëm gashi, edhe një befasi du mja vlanën. Ja erë, Nuredini, një instrumentalist dhe këntarë shumë i mirë, i falendrojmë shumë. Marëm i ka arë shumë herë këtu, në karjerët vetë nuk besoj që i ka shku ma shumë se këtu dikun, për të të na fletë dhe për pleshtë ma unë marëm. A gjë Ramiz, a? Grasim, parë. Ma onë e Dubove. Dubove. Apo në kalzonë park, ples qysht kanë kalzu për para kur jenë orë këtu, kush ka ardhë, edhe cili plako konë në atë ku? Për kush ka ardhë dhije, po të nuk i njate. Po s'ka lidhe, po qysht kanë kalzu ples? Po qysht kanë kalzu ples, të jenë orë, që për që e patë në atë, tre fise. Po? Po shukon më i vjetri për Dubove që ka orë këtu? Për Dubove ko më i vjetri në Moni. Në Moni. Për Biçmetve? Për Biçmetve ko Salohi. Salohi. Po. Prej Konjovsve? Prej Konjovse. Rëshit, ja? Që ka pasen njësë si motikohë se këmë zatit. Une, para prakisht, do shkojmë pak në periuda kohore, në prej ardhje, prej kajt ka në orë, thamë, kultivimi i folklorit, plesht e tyne, gurbet qartë, po kemi besa besh edhe njerion që në vitin 1990 edhe me ty korrekt, po edhe me 7 shtator ka qenë deputet i kuvendit Kosovës të asojkuhe që ditim i thonë shkavit publikisht edhe para tytave jo Serbijës edhe jo kushtetutën edhe jo me shkel Kosovën, ku në vazhdim kemi sop Konjucën, në vazhdim dhe të bisedojmë edhe për gjithë këto që ka i përmendëm. Apo në trekon pak edhe udat do herë kur jenë konë këtu, që në pleshtë kanë posë uda. Po ka posën be Rizaj, Gjemojli, Dubov, Rizaj, Biçmetë kuhnu. Ka posë edhe në Kobajrami, Biçmetë, o kur Shabija, Dubov që mi posën udat atë. Do pleshtë që jenë konë edhe kanë pajtu gjaqe këtu. A, po jenë konë që ta qi për mena. Edhe ma vonë ka posë edhe tjerë? Ka posë edhe ma vonë qërë ka posë. Qërë të kur Shabija, të bajrame, kurë mëllje, Zejna. Ma vete, Zejna, konë gja Salahe. Salahe. A gja Faike. Faike. Konjufca. Gja baba Isufit. Baba Isufit, Konjufca. Edhe baba Njazijës, Salahe. Udat që i kini posë këtu? Jemi i konë në odhë kryqë këtu? Kanon musafir shumë, prej kohit për shembol në kanarën. Allah, i bi kosmosit. Për kanarës të jetë, pejmë në murit. Për me hinë pazar në Gjilan, me darë. Po, për e me bujtu këtu, Marevës. Po këdina du me thonë Labjana, Zhegovca, Gandesha, e kanë pasut. Edhe për rafshit Kosovës në tonë. Po, për rafshit Kosovës, kështjo. E këtu më lirë shumë. Ashtu këna posë më abetë, e zukë në ota, këtu e këmë letë shumë, ne e shumë, e këna posë në mirë jeti, të adetë se këna di cilë është Biçmeta, du bëllë këtë njërë. O, qërësa mirë, dhe mone këni qunë në mirë jeti shumë mirë. E këna qua në mirë jeti që nuk e dije. Edhe këtë rrë, shu i që jenë konë venali, ju kanë pritë mirë. Në kanë pritë në mirë, se i këna pritë, së këna posë në problem. Mahallë e vogë, po ku mahallë e paqët. Sa vjetë i ke bo, Gjeremis? Te fejtë. Masha. Ka për qypë. Hadë ka të në pak si i rinë atë kohë, ti
Musafirët kërë e nërë, jështë me të keni bo, a keni pritu, se i keni nëreqë edhe gjaunë, edhe punë të pushës, edhe krejtë, edhe duhet me bojë jështë me gjatë notën, ashtë. Jo, vëllaj, si na pritu, se edhe dure dhe këna susëm të ja bëtu gacët. Se s'ka pas edhe shkrujë, se? Kërë do farbosha, jo, do si luga, s'ka pas, a bëqë me ta dupo, si tasëm, si ato këna bu më abet, hizmet. Oda pa bëkë, s'ka guzu me nejtë kërë? Valohi, s'ka gëzju se ma shumë odesh me pasu në bukë. Për musafirë e ulltare. Për musafirë edhe për sabamu gjithu, qëre? Se për hopëshë darkë, du me thonë asilë që i në kurë edhe kalabalak. Po, po, po. Shpije po edhe ka pasu di që ashtë në gjinja këtu i në kurë si në kryç. Po, po, si në kryç, po. Po, shajrë, falëndirë shumë. Që të fjallë të shi. Hoxha ne përmeni edhe plesht që kanë qenë krentarë, unë kërkoj falje se ka pas edhe tjerë këtu shumë, po unë i ku marë në atë periudën tonë që i kemi njuft, Muharremi, Jairi, unë po i kom njuft Hoxha Salla dhe Gjen Fajek i ku marë si simbol. Prej poneshi është Sallahi ish bujar e burë Konoku, me pajikun dy fshatar, burat ndershëm dhe pleshnarë, si një familje. Sin familje e nga tresa me pajtimin kan, në pajtime kanë morë pjesë. Ndonë drejtësi e nga tres ishën të njuftën për kanon të leksë. Edhe tash vjen Fajko Njufca e Salla Biçmeti shukët e mirë ishin me zveti. Jënë stërnipa të merë popovësit prej kazas të leskovësit. Lumët. I ku morë këtu, nodë atyne shumë shum të mira kanë këndu shumë shahira. Shumë pleçnarë të Kosovës janë, ja kanë ditë rënën e odës, ullë këmë kryqë, këna ishën në odë, Gjafaiku me qiftelin dore, si një herbura, si një herbura, si një shahira, ju, këndo, ju kanë këndu dhe fjallë të mira. Tirë që të zinë plisat barë, hi e i kishtë a që e li barë, ku ti fakfoni si pleçnarë, ju kujtojmë fisin barë. Marëm, pak dy fjallë, se i ke posë, të ketë këtë lagë, i ke posë aroma, edhe dëlloj këtu si do ozëllarë që se kanë shu i mamlakin për Amazon edhe ti e konë këtu strëmbullarë. Veç, veç dyja? Jo, jo, jo dy, jo. Unë edhe është me dy menisë. Veç dy fjallës, e... Një, një kafe menisë të ishko i në ranë tjera. Mujlosh e fejke më më thonë, pas, veç 5 minuta ki me full, 3 ditë fejke më do të mu kujtua. Shka me marë. Po për 5 minuta. Hani. Po, alla, gjemë mas pari, ju përgëzuaj, e urime për të emisione që pëj pregatitni, se jashtë zakonisht është një vlerë e madhe, një vlerë kombëtare, një traditë kombëtare. Kjo dhe të përcilët edhe të gjeneratët e reja, se na mua kemi gjenerata jonë, do me thonë, e kemi përjetu edhe po. Kemi po mirë, po, po e leomë mrapa, dhe tjetë mrapa. Urime, falinderit, pra urime edhe këtyne që kanë organizue, do me thonë, këtë të bim, une këtu me këtë fshate me këta burra më lidhë prej vitit 1970 isha në gjilem punojsha. Oh. Po unë joftova me Sallahin. Oh. Sallahi pare kishë bëllë, oh, atëherë valaj më zvetë, edhe folklorin e dejke, kongën e dejke, tëna edhe me Fajiku në kadale që ashtu, besa qatër ja pa ta fillu edhe me Behramin me kënua. Ta me thonë 70. Qifti mirë. Po, rahmet i pasvjeti, edhe vishëm këtu vazhdimisht, nuk e di, shumë pak darës ma kanë mujtë me ndodhë që mësë me konë na veç nëse s'kemi mujtë kurës e si me orë. Edhe kështu që në gjdo darësëm, në gjdo të bim, vishëm neve në marshin, po për pos në katun këtu, edhe të këtu, si u që këdhe ma për para, disa fise këtu, do me thonë, jo vetëm të Biçmet, po të krejt, në marshin qashtu, po ju edhe veç katuni, po edhe në përmiqasina që ishin, edhe në përmiqasi ka mëjt, a Gjelan, a do me thonë në katuni rrët Gjelanit këtu, po. Pre Lepnice, ku gjune, po, Ferizaje, Kahmos, edhe qashtu. Mirë po, ka pas shyhret darsma, mundet dikujna me ju duk, se o konë thjesht diçka. Ja, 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 ja. Darsma ka qenë qa që organizume. Të thirën krejt komplet fare fisi,
dajalor, nipa, teze, mesa, krejt i ri e i vogël, dhe më thonë krejt akrabaja jenë konë pjesë e darsmës. Jo si kur tash me thirje, si kur ushtar. Ja. Ja, po krejt, dhe më thonë, e thirë këtë dajnë me familje. Po. Vishin krejt u gzejke daja, u gzejke mesa, u gzejke krejt halat e kudjune. Po, krejt kudjune. Edhe regulli mirë që, dhe më thonë, me këta dy burra të e ke kalu mirë, po dhe ketë ma halë. Me këta dy burra, po, edhe qa që organizimi mirë ka qenë që gjdo kush e kish venin e caktum kur vike. Për shemë dhe martej ke daja nipin, që kep ke cigare, nera e dajes, ja theshin, pe dajes ka dy cigare, se nipin pe martën. Edhe tonë mi e mo dajes për hajrë. Edhe ashtu që ka lejshë mirë, po për pas profesionit, kemi pas edhe dashni, kështu dhe më thonë, me zveti, edhe jashtë profesionit. Ka pas raste, të shtunën kemi pas me ardhë këtu, me knuet, të martën Faiku edhe Salahin Prishtin, që ka kini lypë, pse s'përini me përgatit darsëm në atje, ka kush me përgatit darsëm, përna ka marrë mali me najtë bashkë, e mi ju po, e jemi ardhë me pi qaj edhe me najtë. Njerë mi konë bashkë për darsëm. E, qashtu, po. E kështu që, do me thonë, qashtu ka kaluë deri kohën në fundit. Shumë për derit marë për këtë fjallë në radije. Në ndërës jështë. Ke lagjë, përveç historikut, në për etapa ka kaluë të lojlojshme, kemi edhe rastin e Isufit që e përmena, Isuf Konjufës, me dy korrik me 7 statorë, Isuf Konjufës ka qenë deputet i përndjekun. Mora veshë tri vjetë ka nejtë një legalitet në për Kosovë. Në fejtë dojë. Kjo ma hollë nuk kanë mujtë ku është me nëzër fjallë me ditë se ku është Isufi. A o që ashtu njëze? Ka pa. Edhe ti, Haki. Kur hisë s'ka ndohë. Kur i ka tek baba që shukon rasti? Ne jemi për kujdes maksimalisht për gjendjen e ti, qoftë ekonomike, qoftë shëndetsore, për gjitha që është jetë sigurisht që i beni kujdes shumë të veçanë, sepse e dim situatën që ka qenë, por Isufi ka qenë shumë i respektun, sepre vepra ti e ka botë respektushëm për fshatin tonë dhe për njësët tonë, dhe kështu që edhe sot asoj dite kemi respektin e nivelit njajtë për Isuf Konjufsen, ishë deputet i parlamentit historik të Kosovës. E tash, Isufi për pat keqë, e ka gjendit shëndetsore që së në folë, po edhe është modest nuk folë për vetën, flasin veprat e ti, por sa po kujdeset sëtë shteti për ata njerës, që sa Isufin e kemë, faktikisht këmë hec, po është nuk në gjendit mirë shëndetsore, se së në folë. Sa merë Isufi së të arna, i merë një ndimë sociale 7 euro, 75 euro, më rëmë, ku jemi? Unë e poshë edhe shpinë ku jetan Isufi. Falënderit për i lagjës, mund ju këni gjetë edhe në kona qëtirat, mund kërënar policia ndekjet babës, s'kanë mujtë me zonë ty e siguru lagja. Edhe të fik muji 3-4 i brezarëgjët e ka quet një legalitet ku ka nejtë të dajtë Prishtin, i falenderon Isufi shumë, të halën konjo, ka nejtë Isufi, i falenderon shumë, edhe me një vend tjetër nuk e di, po ku të qoftë falenderit. Gjithve deputetve të asaj kohë që kanë kontribu për qashtin komtare, falimderit dhe ju qoftë nder e modhe e historisë ju që kini lonë mrapa. Falimderit shumë, Isuf. Falimderit shumë. Edhe tash, kemi edhe kontribut dhëmës për qashtin e kombit në gjitha etapat. Kësaj lagje, gurbet qartë. Mirë për pak, më në spjegu, a ki pak, edhe të siri, edhe historikun e muajgjerve pak më nga spjeguit, e bisedu me ogjen, e shtjellun pak, po qka më në menti për historikun e tyne edhe traditës e... Pa si gjem, më lehen rrët partë për shëndes ty. Falënderit. Edhe të rejtë shumë suksese në punën fisnike dhe bujare. A kjo bëqmeti mërgjimtarë, një kontribut dhe bashkëpotarët e tu, po edhe një përshëndetit veçant rapsotve, edhe në veçant ti Muarrem Gashit, rapsot popullor. Andjet. Kisha me përshëndetit edhe të ndjerin Beran Pacolin,
Canolin, fani, që ka qenë një bashkontribus, një bashkëpunëtor shumë i ngushtë, edhe një kontribus i madh në përdorsmat dhe agjencjet tona në lagjen tonë për nesh. Faleminderit. Që e përket pyetjes tuaj, si shumica... Bobe, që shëpa të më fani? Janus, dhe që vjeti. A e dhe ju kunë në kravas me salajnë me fajit për gjitha, po? Po, në mosh pak maj vjetër, po kishe me thonë që e kanë bashkë jetu atë ko, në aktivitet e kanë gjenë bashkë. Qashtë. Historiku i kësoj lagje, si që thate dhe vetë ma pare cekt, e dominojnë tri fise, po. Këtë lagje, të ardhëm si shumica e shqiptarve të përndjekur, për i trojeve të veta nga Toplica, që i quatë në veçanti si region. Tregojmë mbi emrin, që shi keni ju këtu në bosë shkopet, e që ashtë? Mbi emrat që të tri fiset i kanë shëndru nga emrat e fshatrav në mbi emra. Prej kojnë vijnë, që të trijat, po. Bishmet, Dubov dhe Konjufcë. Që të trijat, së di të rashigojnë. Cilën teritori për kosin atje? Atje jemi nga Leboja, nëse s'ka buhem për mision dikush, edhe komuna Leskovci të është quajtë. Edhe ka Medvegja. Sot, ka Medvegja, sot fshatrat i bartin gjithësi emrat si të nëjë kemë bje. Bje emra këtu. Do me thonë me ato emra që ndrojnë ende fshatrat. A ka pos rast me vizitu në i koshpiju në ndërkohë? I kanë vizitu, matë vjetrit i kanë vizitu edhe unë. Pua. Sepse unë e kam kalu disa herë, kom pas mundësin më nalë, edhe jo më nalë, i kom vizitu, ato jënë to ka shumë pjellore, jënë edhe disa shqiptarë që jënë mjerisht e kanë hup identitetin e vetë, sërë flasin sërbisht, po jënë orat, malet, honet, ku quen me emërtimet tipike shqiptare, edhe sot, atje. Kjo është e vërteta e madhe, kështu që përndjekja ka qenë si e gjdo shqiptarje të mërshme, me vujtje, me sakrificë, me mundime, edhe do të të në vitet 1878-79 jënë sistemu këto tri fise në këtë lagje, edhe së dasaj dite që ndrojmë vetëm këto tri fise. Ah, më jetë ime, si thes i arnuar, da mori zemrës si deti trazuar. E vyshkun kujtimet e arun emrat, thinja dhe përjetimet, shumë i lëndoj zemrat. U vëshken kujtimet falni, u vëshken u harun emrat. Po. Tani dhe stinet e motit, po bëhen fanor i shuar, në shëqërin pikat e, me shëqërojnë pikat e lotit, zemrën e coptuar. Iken vitet pa i po, prënverat braktisen, zemra dhemb, sa Moska, shqiptarët vyshken grisen. Shpirtrat në parë, shpirtrat vyshken grisen. Une për herë por bati se për lezoj, edhe më bëna i gabim me më parë. Sa rëndon peshe e mollit, sa rëndon peshe e mollit, gurbet mbesh pa emër. Ah, më i rrug, rrug e allit, mbet e plak në zemër. Këto jenë të zotri Harki Bëqmetit, një mërgjimtari devoqëm, jo vetëm për qashtin humanitare, apo për qashtin e familjës, por edhe për qashtin komtare, dëtare, që është bitet e hershme. Jop, na përshkru në pak për gurbet qartë e ju, kontributi tyne, pa ka shumë, a konë zoni tyne gjëtheru ka përgjegja dhe lejot, si këtu, si atje. Spari jo të shprejme në mirë se ardhje. Fandirit. Edhe përshëndet gjelëve. Fandirit. Kisha dështë më spari me pa se historiku i mërgjimtarve, këtu ka fillu dikon vitet e shtaleta, mirë po kanë shku për halët e jetës. Kurse ma vonë me thirin e dheut, me vrejtjen se qëfar gjendje gjindet populli shqiptar në ish Jugoslavi, sidomos vitet e 90-ta. Po, janë ato etapa. Janë etapat ma të rrezikshme edhe fillimi i mërgimit njerëzve intelektualve edhe kalimin i legaliteti shumë dhe primtarive për qashtje kontare, atë vesh fillon një unitet shumë i madh i mërgatës shqiptare në kauzën e zhjidhjes. Kështu, tjesht, edhe shkurt, sa roli ka lujtë mërgjimtari për kontributin për atë dhej? Mërgjimtari ka pos shumë role. E pa të lutëm, këtu mbajtjen, të ndruhme. Mbajtjen e familjes një, ka pas përkrahjen mjete materiale për shkollën Shqipe,
shëndetësinë, po edhe kauzën politike, gjithë veprimtarët që le të kanë shkuar për në Evropë kanë trokitur, kanë bërë protestat, demonstratat në për Evropë dhe kanë bërë sensibilizimin. Edhe kanë rrezikuar shumë, kanë rrezikuar përveç materialisht kanë rreziku edhe jetën. Edhe jetën, sepse ata pashaportat kanë mujtë me jamor, kërë e mutu i kanë pasë Jugoslavinë. Shdo herë kanë qenë të rrezikum edhe të evidentum. E tash, nuk kanë... Unë e mora vesh paka shumë, zëtri ju, aki ju, kishë luar një rëllë të madhë atje në mërgatë. Jemi në gjeneratë një kohës për bashkë, jemi rritë zbashku, mirë po, aki ju e patë fatin, shkojnë në mërgimë, edhe kontributit ti është shumë fesht që e njef ndoshta edhe mbar elita shqiptare politikës me kontributin e vetë me pritjet, sigurimin e vizave, sigurimin e strehimit dhe organizimin e të gjitha tubimeve për çështjen kombëtare shqiptare, ku shpesh herë është prit edhe presidenti rrugova nga vetë Hakim Bishop. Po është një kontribut shumë i madhë edhe vlen që të falenderohet, po zbashku edhe me kontribut dhënësit tjerë të kësaj familje edhe të kësaj lagje. Mërgjimtar të kësaj lagje. Një lagjë, ju e modhe e vogël, po me një zemër shumë të modhe. Zemër shumë të modhe edhe gjdo herë në aksion kanë qenë të partë. Me njerëzë në gjdo kur kur është tirë për atë dhe, ju kanë përgjigje. Gjdo kur është përgjigje dhe kohë qëkurt. Na ju falenderojmë shumë për bised. Ka ka pleçnu baba e Gjafajek edhe këta tirë në cilat tonë, jenë kontë njoftën si pleçnarë. Baba dhe Agjafajk ma shumë të kam plesnu në nënën e rafshit Kosovës, atë pjesën në rëbizë Gjegot Gardesh, po besa dhe në Presarës. Agjafajk o kun marak edhe në Qeli Bora, në kutit Fakponit, munges edhe ka edhe Sirapsët, po munges qiftelijës, apo të një veglës tina sante, e kje munges ju kom thonë me siguru ere, po se di isha keni bo, nuk e di. Unë i falenderoj shumë se në kanë respektu shumë. Folklorin e kanë desht, traditën e kanë desht, po dhe qashtin kontare, ketë kjo lash. E falenderoj me dhe zotin e Odës, apo zotin e Konokut, emnin? Remzi Haji Isu. Haji Isu. Falenderit shumë, falenderit për i gjithëve. Falenderit rasim që na herdhe. Hake, tregona pak ti edhe gurbet qarë, i ke harru të zanot e tash, po i ke iman men atë përjetimet e juja me Isufin e në gjeneratë me njazijene, kur kanon musafire, darsma që shenë buhe, lezeti darsma që shëkon, shyreti darsma që shëkonën, kleq që i keni nguhe, se o keni këthi fjallën. Unë mendoj, baci gjem, që ajo ko ka qenë një ko e paharrushme, ku ka qenë për fil tradita nga rinia, që të dëgjohet i vjetri, të respektohet i vjetri, të organizohen darsmat mirë felta, shqiptare, tipike shqiptare, dhe se ne në harmoni tri fiset që bashkjetojmë këtu, gjitha sfidat bashk i kemi përballu. Darsmat, halët, dertet, mundimet, situatat e ndryshme kemi qenë gjithmonë. A i kërujt gjongë, kanë zanë. Sigurisht i kumërujt, si i vogël, pa tjetër se po. Atë kanë rej, baba. Sigurisht që kanë qenë dëshërtime, ndoshta dhe po. Po, jo, ndoshta, në kanë rej. E tash, edhe të kanë rej dhe si i dhënu dhe kur e orë, ke qëtë musafirë dhe ke po i zmetë. Thjesht, na i kemë kry obligimet tona, karshi kërkesave të prindve. E sot një ri, a i duram gjatë? Besoj se jo, është e dhemshme që disa tradita lijen onash, braktisen. Qa punën gurbet ju, apo edukonin frimen e kulturës të unë atje? Unë besoj që shumica e shqiptarve atje përpichin me avlon trashigimin trive, pasarzve, me aqë sa munden, për atë arsye edhe ne kemi organizu shkollat shqipe me mësi plëcus kudo në Zvicër, po edhe në diaspor në përgjësi, Gjermoni e tjera, kështë që shqiptarët mendoj që përpichin edhe duhet përpichin me fanatizem të arruin gjuhën, traditën, kulturën, ku do që ndodhë. Bravo, i sonda dhe vizat përna i që ne ju vimë ma shpeshë dhe tash atje, në bofë si konak. Neve ju mirë presim. Shumë emisionin qaq pa të mundësi sa da ke, në falenderojmë edhe në vjen mirë që që lutë edhe ju si mërgjimtar këtu, edhe atë edhe ju një kontributin në emision të unin e konfion edhe një kontribut. Nëse më lejuat, edhe njerë ju falenderoj shumë juve si ekip,
ty në ratë farba si gjem. Prapsë dhe... Edhe ka mërmonat e gjithë po. Me ka mërmonat sigurisht, bashkë vendaste mi për kitë kontribut, bëcën më arrem gjithse si me bashkëpunëtor të vetë. Gjithë si kanë arzon të këtu, jenë pjesë e këtë misionit. Dhe se juve, ju qofë punën bare sukseshme në punën e ju fisnike të punën. Turit njëra, falënderishëm. Falënderit dhe për juve. E pra pas bisedës që bënëm për jetimet, kujtimet historikun e kësaj lagje, atër shkojmë në dyra pësatë si që i paralajmërua më herët, Marëm Gashin dhe Jaher Nuredinin. Ja, Kiles ka mish një sa të Jo, kurse se. E, pandere shumë. Kemi nderin që jemi këtë vend. Shumë pandere. Zotë dhe shbërë që të të shvisa dhe juve që i mani gjallë vlerat e shekullore të kongës e traditës. Shumë pandere. Ashtë televizion me renome. Furit njëra. Bravo. Kërsh me njëra, pandere. Thank you.
Yeah.
shqip të regjisë.
Это зона башни трамвай.
mujtë këtë njëllë, e vajni pjaj mujtë e zëj. Vaj këtë është këtë njëllë, e vajni pjaj mujtë e zëj.
ملی و تا باید بی آهرمان ما Emisioni shkoj, jeta po na shkon. Shahirat na i kujtun shumë kunat kalume, ju lumët, falënderit, rames pyrë të posta tyne që na kanë shku me veglandor, zotish për bleft, falënderit shumë juve e gjithë mune të rashigoshëm këtë traditën tonë. Falënderit për zotit shpijes, falënderit për lagjës, mazjarve, bëqmetve, Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit edhe për juve.